Kolegji I vendosi që të pandehurit Çoçajt I ndërpritet paraburgimi dhe njëjta mas të zëvendësohet me atë të ndalimit për t'ju ofruar vendit apo personit të caktuar deri me 2/12/2015. Vendimi I njëjtë u morë edhe për personat e tjerë, të cilëve u ishte shqiptuar masa arrestit shtëpiak. Të gjithë këta po dyshohen nga ana e prokurorisë se në bashkryerje kanë kryer veprën penale, keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar nga neni 422, paragraf paragrafi 1 dhe 2 nën paragrafi 2.1 dhe 2.2 lidhur me nenin 31 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Si pas vlerësimit të Gjykatës së Apelit të Kosovës del se ekziston dyshimi I bazuar se të pandehurit të lartësekur jenë kryes të veprës penale për të cilin edhe dyshohen. Mirë po nuk ekziston rreziku I ikjes pasi që të pandehurit janë njerëz familjar, kanë vendbanim të caktuar, jetë të rregullt të gjortanishme, janë shtetas të Republikës së Kosovës, ndërsa nuk kanë ndërmarr asnjë veprim që do të bënte friken abstrakte të prokurorit të bazuar për aratis Sjen e tyre, thuhet në vendimin e ri të Gjykatës së Apelit të Kosovës, transmeton koha.net. Gjykata thot se pretendimi se këto vepra penale kanë marrë hovë në të gjitha poret e shoqërisë nuk mund të jetë kusht për caktimin e paraburgimit, ndërsa konstatimin e gjykatës së shkallës së parë se kemi të bëjmë me recidivist të vepra penale, një vlerësim I tillë nuk është argumentuar dhe arsituar me prova bindëse. Megjithatë, gjykata e apelit vlerëson se është e bazuar të pretendimi I prokurorit të shtetit vetëm nga frika e bazuar se ata eventualisht mund të ndikojnë të dëmtuarin, dëshmitar dhe bashkë pandehur dhe në këtë mënyrë mund të dëmtohet procesi gjyqësor që po zhvillohet ndaj tyre, përfundon njoftimi për media I gjykatës së apelit.